Kryeministri Shqipërisë Edi Rama së bashku me ministrat e rinj të kabinetit qeverisës po i drejtohen presidencës. Me votë besimi nga kuvendi, ata betohen para presidentit të Republikës Ilir Meta. Pas ceremonisë së betimit, kabineti i ri qeveritar Rama 3 u nis më këmbë drejt godinës së kryeministrisë, ku pati vetëm dy ndalesa. Trupi sa po betuar qeverisës përshkoi bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kryeministri Rama ishte vendosur në mezin e tyre, ndërsa ministrat e rinj udhëheqeshin nga zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, ministri i infrastrukturës Belinda Balluku dhe ministri i arsimit Evis Kushi. Në kryqëzimin mes rrugës Ismail Qemali dhe bulevardit, e gjithë trupa ministrore kreu ndalesën e parë drejt kryeministrisë. U respektua sinjalistika rrugore, dhe me të mbërritur në shkallët e kryeministrisë, qeveria e re bëri foton e parë zyrtare. Në ambientet e brendshme të kryeministrisë përpara fillimit të punimeve të mbledhjes së parë qeveritare, u bë dhe fotografia dy zyrtare e qeverisë, Rama 3. Për herë të parë në historinë moderne të Shqipërisë, PS-ja do të udhëheqë vendin në mandatin e tretë të qeverisës, Radhazi. 12 gra dhe 4 burra do të jetë kabineti i ri qeveritar Rama 3, i shpallur më 2 shtator në Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste.